Lini është fshati për të vizituar në çdo stin, në veçanti në verë, stin që sill në këtë fshat turist të shumë vendas dhe të huaj. Ndryshe nga erët e tjera, bashkia e Pogradecit ka vendosur ta çel sezonin turistik në fshatin e njohur për bukuritë natyrore, për asetet e trashëgimisë së kulturës dhe të kulinarisë. Por nën kryetarin e bashkisë Entej Lagusho, këto panaire kanë si qëllim ruajtjen e traditës dhe tërheqjen e vizitorëve në këtë prag të sezonit turistik. Mund të themi që është si fillesa e çeljes së sezonit veror, zyrtëm lini, por vetë faktin që lini mbar të vetë mjaft vlera kulturore, historike, mozaiku me linin, bukurinë e tij natyrore, por njëkohësi lini është i përfshirë dhe në kuadrin e 100 fshatëve dhe investimeve që do të bëhen në këtë fshat. Lini pasuron jo vetëm bukurinë gjeografike si gati shuri lini, por ka dhe një traditë, juve mbase vetë fat ka kostume, nga kulinaria, nga tradita e zejeve, pra ne bëm një promovim të këtij fshati për të thënë gjithë secili që do të na ndiejë, që është një fshat me vlera, të vinë dhe ta vizitojnë në këtë stin vere apo në këtë sezon turistik, ku tash që diçka ka ndryshuar nga viti i kaluar. Pra ishte është fillesa e promovimeve që po bën bashkia Pogradec në këtë prag të sezonit turistik. Lini duhet vizituar edhe për mozaikun, si treguesi një vendbanimi i lirë që i përket epokës së ekurit dhe vin deri në mesjetën e hershme.